Këshilli i lartë i drejtësisë vendosi që gjykata administrative të nisë punën më 4 nëntor. Ministri i drejtësisë përsëriti kërkesën që fillimisht të plotësohen edhe 9 vendet vakante në gjykatën e shkallës së parë administrative dhe aty pranë gjykatës së lartë. E u që më kërkova është që të plotësohen vendet vakante në gjykatën administrative. Gjirokastër, në Korçë, në Vlorë, se digji parashikon që duhet të filloj dhe të funksionoj njëkohësisht, si gjykatë e shkallës së parë, e apelit dhe gjykatë e lartë. Pra dhe ati pandaj me fjallën time, kërkova, përsa ko nuk janë dekretuar nga Presidenti i Republikës, dy antarët e cilë gjukatës lartë, kërkova që kryetari gjukatës lartë, në përputhje me nenin 10 të ligjit, dhe të plotësoj kolegjin administrativ. E kam thonë që në mbledhjen e parë, që mos ishim në kandidat, dhe pandaj kërkova që të plotësohen vendet e vakante për një funksionim normal. Por kërkesa e ministrit të drejtësisë nuk mori miratimin e antarëve të tjerë të KLD-s. Sipas tyre, aty mund të vazhdohet puna me gjyqtar të deleguar përkohësisht, po i këtij mendimi ishte edhe Presidenti i Republikës Zoti Bujar Nishani. Natyrisht që procesi për fillimin e punës së gjykatave administrative nuk ka qenë i lehtë. Ka pasur pengesa të ndryshme. Shpeshherë dhe politike për fat. Lidhur me disa shqetësime që u ngritën. Natyrisht që këto janë çështje të cilat duhet ndiqen dhe do të ndiqen në vijimsi. Në Këshillin e Lartë Drejtësisë, sepse kjo në fund fundit është puna dhe detyra e Këshillit të Lartë Drejtësisë. Por ajo që është më e rëndësishme është fakti që edhe ato vakanca që kemi në disa nga gjykatat administrative të sapo krijuara, të Gjirokastrës apo të Vlorës, nuk e pengojnë fillimin e funksionimit të gjykatave administrative në vend. Gjatë mbledhjes antarët e KLD-s komanduan kryetarët e gjykatave administrative dhe disa kryetarë të gjykatave në rrethe. Në mbledhje u betua edhe antari më i ri i këtij këshilli, juristi i propozuar nga Kuvendi Sokolçoma.